Pak ditë pasi prokuroria posaçme i dorëzoi zyrtarisht Ministrisë së Drejtësisë dosjen për Durim Bamin, ministri i Brendshëm Tauland Balla tha se Shqipëria i ka të gjitha instrumentet për ta vendosur këtë person të shumë kërkuar para drejtësisë. Jemi në fazën e vlerësimit të dokumentacionit të përgatitur nga prokuroria e posaçme, nga pala e Emiratet Bashkuara Arabe. Mos harroni që dhe ata kanë ato procedurat e tyre gjyqësore. Pra gjithë provat e paraqitura nga pala shqiptare do të vlerësohen nga autoritetet gjyqësore të Emiratet Bashkuara Arabe. I kemi të gjitha instrumentet për ta tejkaluar dhe për ta vendosur jo vetëm këtë person, por edhe persona të tjerë para drejtësisë shqiptare. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhammed Rumbullaku thotë se të kërkuarit për krimin në Shqipëri duhet të vinë dhe nga ato vende me të cilat vendi ynë nuk ka marrëveshje ekstradimi. Për gjithë personat është pasur kërkim ndërkombëtar nga autoritetet policore shqiptare dhe drejtësia shqiptare nuk ka nevojë për marrëveshje ekstradimi me vendet evropiane dhe më gjerë. Janë dhe prevalojnë vendimet gjyqësore të vendeve përkatëse. Ministri i Brendshëm Tauland Balla kërkoi mbështetjen e opozitës për të goditur pasuritë e krimit të organizuar, ligji për zyrën e rikuperimit të aseteve kriminale, që do të ngrihet pranë policisë së shtetit, ka si qëllim të gjurmojë pasuritë e fshehura të krimit, mbështetur në shembujt e Bashkimit Evropian. Deklaratat Balla i bëri pas një takimi me donatorët, ku kërkoi prej tyre mbështetje në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar.